Kavalishenca e Durrësit do të kthehet në karantinë nëse koronavirusi mbërri në Shqipëri. Lajmin e bën të ditur kryeministri Edi Rama në një dalje për mediat. Në asnjë pikë të globit nuk ekziston që karantinat të ndërtohen nëpër male, nëpër pyje apo në facilitete larg zonave të banuara. Në rastin e parë të vendosjes karantinës, ne kemi përcaktuar disponimin e strukturave akomoduese publike me OBSH-n. Është konstatuar përmbushja të gjitha kushteve dhe garancia për siguri të plot për gjithë. Rama tha se deri më tani janë parë disa ambiente që mund të shërbejnë për karantinë. Deri më tani nuk ka asnjë të konfirmuar si të infektuar nga koronavirusi. Analizat janë bërë për 17 persona, por të gjithë kanë rezultuar negativ. Një karakteristikë jo fort e përhapur që shoqëron situatat infodemike në Shqipëri, përpjekja individuale apo e grupeve caktuar për të shfrytzuar frikën, për të nxitur panikun, për të prodhuar alarme të vazhdueshme në funksion interesash mizerabël politike apo mediatike.